Në kuadrë të festimeve të një qindë vjetorit të panvarsisë, bajpasi ju soli në dhe mëndje personaje historike të cilëve u ishte përmëndur emri pak ose as pak. Dhe njëri prej tyre ishte një far Mitrush Kuteli, i cil nga pas ka lënë një shkrim ku përshkruan mjaft qartë se qfar kushtesh duhet të plëcoj një shqiptar për të quajtur patriot. Dhe me qenë se Mitrushi nuk vinë të dot, atëhere më rabara mua për të aletzuar shkrimin e ti. Në keni për të pyetur për patriotë të vërtetë? Unë jam, unë jam dhe s'ka tjetër dhe jo vetëm që nuk ka, po as ka për të pasur në njëherë. Patriotizmi im është më i vjetër se ati miku tim që u lëvduan në për gazeta me kukurecra e me rakira. Pa ma, unë rakine piperushi dhe kukurecin e ame gishtrit e duarve, ah që të më shioj t'i lëpisit tua. Kur u bë mërë Shqipëria Republikë Komtare me 1925-ën, unë kam thirur pari mbajnë balkonit të prefekturës ku ishte mbledhur mileti pa brekë. Popull kreshnik pa brekë, kam thënë. Roftë Republika Shqiptare, roftë prezidenti, roftë qeveria kombëtare, republikane, shqiptare, arbënore, me të gjithë trimat dhe dëshmorët që u vranë për Shqipëri, e që na bënë buqetin për roka tona. Bile, atë ditë të historike kam bajtur dhe një fjal të madhe për para miletit pa brek, se trajta më e mire qeveris është Republika. Ne nga era kemi qënë Republika të vogla. Duhet të bëjmë një Republik të madhe kreshnike komtare e cila ti bjerë Europës e ta bëj sheshe lëndin ku të lozi macja me mirë. A me kjo rë pastaj, edhe një telegram urimi, në emër të popullit pa breke pa misër, edhe kam marrë një përgjigje. Edhe këtë përgjigje kam vën në gjepë si haj mali, edhe më ka jurë në punë sa herë që kam pasur nga tresa me kontrabandistët edhe me të dhjetat që nuk i kam paguar se normalisht jam patriot komtarë. Kur më shtërëngonin fort? Hmm, Vija e jau u tregoja telegrafin dhe e trëmbja drejtorin e financave se kam miq larti, thoja, e do të dërgoj në puk. Dhe i jepte një fatëri jersa borgji të haroj dhe të vinte bera jeti. Ndo një tjeder aldi të madhe nuk u kam bërë, por ama për të rojturë, kam rojturë mirë. Dhe shikyur sa flori i kam për ditë të zeza. Kur u mërzit bota me Republikën, se helbe te, janëja e mirësh, po nuk hajtë për ditë, mblodha për sëri miletin pa brekë edhe u thira. Popull kreshti, insaf bre me Republikën, po ne nuk jemi frëngë, po jemi shqiptarë, na duhet një mbretëri si në kohë në Skanderbeut, dhe po nuk e fituan botën, ja, këta si do t'i heqë me duartë e mija. Ha, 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 po është republika. Roftë mbreti. E me i herë, unë grita, e i hoqa një telefon në tjera, se populli tha që së mbledhur dhe kërkon në mbretëri. Me mbretëri në mua më vajti shumë mirë. Bere qati dhe erë, se në no, oho, ha, di shverishet i kisha për mrekulli. Po të shunat i dërgova me burs në Europë, malin e shtova, bëra dhe në candër tesat të më dhaja, në apolonat, të gjitha i mblodha me kokë të madhe si qishin edhe i futa në kotec. Dani, jo më pyet një mua se që kam. Po nuk e keni për turp të më pyet një kësi sa Po që mund të kem unë kur jam një patrioti madhë? Ky është zanat